Si çdo të shtunë në Hipokrati, sot do të flasim për një temë shumë të rëndësishme. Herëherë e neglizhojmë. Shpesh flasim për trurin, për zemrën, por harrojmë ndonjëherë që truri i dytë është zorra. Kjo e fundit konsiderohet si truri i dytë për hir të shumë funksioneve që luajnë. Në fakt ne kemi informacionin sikur lumturia, imuniteti dhe shumë gjëra të tjera ndodhin në tru. Unë sot do t'ua thyej këtë mit duke ju thënë se në fakt të gjithë këto ndodhin në zorrë. Gati 70% e sistemit imunitar prodhohet në zorrë. Gati 80% e serotoninës prodhohet në zorrë. Dhe i dyti organ i cili prodhon neurone më pas nga truri është pikërisht zorra. Ndaj të dashur miq, përpara se të mendoni për të gjitha organet e tjera, së pari duhet të mendoni për zorrën. Sikundër babai mjekësisë Hipokrati ka thënë, çdo sëmundje e ka portën në zorrë. Që do të thotë, nëse muret e saj të brendshme janë të mira, nëse muret e saj të brendshme janë të padëmtuara, atëherë e vetmja gjë që do shkojë në gjakun tonë janë nutrientët, mineralet dhe vitaminat. Nëse kjo e fundit është e dëmtuar, ajo do të bëhet një portë hyrëse për invadorët e jashtëm, për mikrobet, për parazitët, për viruset, për bakteret dhe për gjithçka tjetër. Ndaj kur sëmuremi, duhet të kuptojmë si jemi sjellë me zorrën. A e dini ju se pse ndodh kështu? Sepse ne jetojmë me triliona qeliza të tjera, të cilat janë baktere, por që janë miqtan. Në fakt le ta themi ndryshe, ata na mirpresin ne. Këto triliona baktere vendosen në zorrën tonë dhe kanë një komunikim të menjëhershëm apo direkt sa i takon mikrobiotave të tjera. Përveç mikrobiotës intestinale normale, ekziston mikrobiota e mushkërisë, e lëkurës, e rrugëve të frymëmarrjes dhe rrugëve genitale. Nëse mikrobiota e zorrës dëmtohet në mënyrë të menjëhershme, do të lëshojë sinjale komunikimi me të gjitha mikrobiotat e tjera dhe ne do të na shfaqen sëmundje të tjera. Ndaj, është shumë e rëndësishme prania e probiotikëve dhe fermenteve në dietën tonë ushqimore. Kur flasim për regjim ushqimor, gjithmonë nënkuptojmë marrjen e të gjithë makro dhe mikronutrientëve, por të mos harrojmë se ndonjëherë është e rëndësishme dhe suplementimi. Në raste të caktuara, si infeksione, inflamacione, operacione të ndryshme apo viroza, ne kemi nevojë për marrje të suplementeve, pasi kjo e fundit, pra mikroflora intestinale, dëmtohet. Në rast inflamacionesh, ndonjëherë jemi të detyruar që të marrim antibiotik. Antibiotiku sigurisht nuk shkon të zgjidhë bakteret, por të prish gjithçka që gjen aty. Ndaj është shumë e rëndësishme që krahas antibiotikëve të marrim vitaminën C patjetër nga grumet dhe nga gjithçka tjetër që e përmban, por edhe probiotikët me shtesa të cilat janë të detyrueshme të merren së jashtëmi. Ndaj mos nguroni, edhe kur ju rekomandojnë, sepse shoh her pas here një frikë nga ana e pacientëve për të marrë suplemente kryesisht të probiotikëve. Gjithmonë është mirë. Në raste të caktuara të temperaturave që ndoshta nuk shoqërohen me antibiotik, përsëri kemi një prishje të homeostazës, e cila ndikon edhe në vendqëndrimin apo në kushtet e kësaj mikrobiote. Në raste të caktuara të diarreve apo konstipacionit, përsëri kemi probleme që lidhen me mikrobiotën. Duhet të mbajmë mirë këta miq të vegjël, por që janë kaq të rëndësishëm për shëndetin tonë. Kështu që kosi, kefiri, kimçi apo të tjera lakra turshi që zakonisht ne kemi në traditën tonë shqiptare, patjetër që duhet të jenë të pandara në dietën tonë ushqimore. Fibra, sikundër janë të dritrat apo të legumet, sigurisht që do të na ndihmojnë për të rregulluar këtë florë dhe për të rregulluar peristaltikën e zorrës. Është shumë e rëndësishme marrja e ushqimeve sikundër është banania apo fruta të tilla, të cilat përveç fibrave ofrojnë pektinën dhe të tjerë minerale si natrium dhe kalium që përsëri ndihmojnë rregullimin dhe peristaltikën e zorrës. Do t'ju them edhe një kuriozitet. Në ditën që ne konsumojmë legume, mund të ndihemi shumë të fryrë. Së pari është shumë e rëndësishme mënyra se si e gatuajmë legumen. Duhet patjetër së pari ta zijmë një herë dhe së dyti të vendosim përsëri në val, le ta quajmë këtë lloj legumi. Duhet të kemi kujdes me sasinë pa e tepruar në mënyrë që të mos marrim sasi të tepërta të fibrave të patrëshme. Dhe ditën pas konsumit të fibra të bishtajave, ne do të kemi gati 1 kg më shumë në peshën tonë. Por kjo nuk është një peshë reale, është një peshë fiktive e cila pas 2 ditësh jashtje do të na ndihmojë të heqim jo vetëm këtë peshë të marrë fiktivisht, por edhe disa mikroorganizma të dëmshëm ose të panevojshëm që ndodhen në organizmin tonë. Kështu jashtja do të jetë një proces më i lehtësuar dhe organizmi do të ndihet më mirë.